Ditën e mirë. Ku i ke fshehur deputetët? Jeni friksuar? Është shoqëruar me tensione mbledhja e byrosë së kuvendit pasi nuk u arrit mbledhja e kuorumit të nevojshëm për shqyrtimin e kërkesës së dy deputeteve të Partisë Demokratike për shfuqizimin e vendimit të sekretariatit për përjashtimin e tyre nga kuvendi. Nën kryetarja e kuvendit Ermonela Felaj u shpreh se nuk mund të deklaronte të hapur mbledhjen për shkak të mungesës së kuorumit pasi deputetët socialist nuk ishin të pranishëm në sallë. Ermonela Felaj la në fuqi vendimin e sekretariatit, duke shkaktuar tensione në sallë, u deputetja Albana Vokshi ju drejtua duke thënë: "Nxirrni deputetët ku i keni fshehur. Nuk mund ta deklaroj të hapur mbledhjen për shkak të mungesës së kuorumit. Vendimi i sekretariatit mbetet në fuqi." U shpreh Ermonela Felaj: "Nxirri deputetët ku i ke fshehur. Keni turp apo nuk keni?" i drejtohet Albana Vokshi. "Kaq mund të bëjmë për ju. Ditën e mirë." Përgjigjet nën kryetarja kuvendit dhe largohet nga salla.